Çfarë është një qytetrim, një kulturë, një vendbanim i lashtë? Cila është fuqia që e sjell atë në jetë, e rrit, i jep madhështi dhe në një çast të caktuar e zhbën për ta hedhur në hiçin e harresës së shekujve. E më pas, cila është ajo domosdoshmëri që përmes rastësisë vendos ta ringjallë sërish? Mbase jo me njëherë, mbase jo me shkëlqimin e parë, por shpesh me këmbguljen e forcës së asaj pikës së ujit që pak nga pak arrin ta çajë shkëmbin. Ndodhemi në Muzeun Kombëtar Arkeologjik të Francës, në Kalan e Saint-Germain-en-Laye, pranë Parisit. Në këtë muze gjenden 130 artefakte, të sjella në fund të shekullit të 19 nga konsulli francez i Shkodrës, baroni de Grand. Në vitin 1898, baroni de Grand dërmori një aventurë, mbase i shtyr nga kurioziteti, apo mbase i shtyr dhe nga gojdhënat e popullsisë lokale, që lart në Dalmac gjendej një pemë me gjethe të arta. Pemën nuk e gjeti, por ai gjeti një thesar, nekropolin e Komanit, pranë Kodrës së Dalmacës. Një thesar i cili është një nga monumentet më të rëndësishme të historisë së mesjetës shqiptare, por edhe asaj europiane në Shqipërinë veriore. 2 vite pas kthimit të tij, baroni de Grand do t'i përjetësoj kujtimet e tij në një libër i cili u botua në Paris, Kujtime nga Shqipëria e epërme. Veriu i Shqipërisë është i mbarsur plot me histori e mistere. Gojdhënat janë të vetmet banore qindra vjeçare që sidhen në përmale e Lugina. Janë aty prej shekujsh për të rrëfyer të pamundurën, por edhe të mundurën, për të joshur trimat e qartur, por edhe udhëtarët e guximshëm dhe ndonjëherë edhe për t'i shpërblyer për këmbguljen. Komani piktoresk, i vendosur thellë në luginën e Drinit, ushqehet nga lumi i Shalës dhe ai i Valbonës. Deri në fund të shekullit të 19 ishte një fshat i vogël, banorët e cilit jetonin të ndarë në të 2 anët e lumit në Gush e Koman. Sot emri i tij lidhet me një zbulim të jashtëzakonshëm arkeologjik, me një kulturë unike që vazhdon ende të fshihet në pjesën më të madhe të saj, në nëntokën shkëmbore të këtyre lartësive. Një kulturë që u zbulua nga kurioziteti prej shkrimtari i konsullit francez në Shkodër, Jules Alexander Theodore de Grand. Kërshëria e tij për periudhën e antikitetit, pasioni për rënoja dhe kalat, apo ndoshta edhe joshja nga misteri i gojdhënës për lisin, në rrënjët e të cilit fshiheshin thesare, bëri që diplomati të ngjitej malit të Dalmacës në për këtë shteg 1600 metra të gjatë. Ai gjarpëron në përshpatin perëndimor të malit për në majën ku ndodhet vendbanimi i lashtë. Rrugtimi drejt saj vazhdon buzë përrembe, përmes pyllit, prek krojën e Grykës e më pas qafën e Kodrës së Kalas e tretet drejt Shënkollit. Të njëjtën udhë kanë marrë që nga antikiteti deri më sot të gjithë ata që rrugtonin drejt Pukës apo rrafshit të Dukagjinit. Në për këto shtigje kanë kaluar edhe udhëtarët e studiuesit që vizituan lartësitë e Dalmacës gjatë shekullit të 19. Por vetëm konsulli francez i Shkodrës ja doli që në fund të aventurës së tij të zbulonte shumë më tepër se një thesar. Ai zbuloi një kulturë të tërë, apo më mirë gjurmët e para të saj, gjurmët e trashëgimisë së hershme të arbërve mesetar ose ndryshe qytetrimit të Komanit. De Grandi arriti të shuante vetëm një pjesë të varrezës së Kalas së Dalmacës, gjatë vizitës së tij një ditore në vitin 1898. Aty së pari hasi në disa varre, brenda të cilave gjendeshin mbetjet njerëzore, së bashku me objektet e stolit e veçanta, me të cilat të vdekurit ishin përcjell për në banesën e fundit.
Zbulimi i Degrandit dhe publikimi më passhëm i gjetjeve të tij ngjallin një interes të menjëhershëm në rrethet shkencore në Europë. Shumë arkeolog dhe historian, mes të cilëve Paul Trager, zbuluesi i disa varreve të tjerë, Theodor Ipen, i cili i botoi 2 libra historik për kulturën e Komanit, apo edhe arkeolog të tjerë si Ugolini, Rej, Bule, Kovacevic, apo Erner e vizituan, e studiuan dhe shkruan për kulturën materiale të Dalmaces deri në fund të luftës së dytë botërore. Ndër ata që u tërhoqën nga gjetjet e Komanit ishin dhe etrit franceskan dhe jezuit, si Vasiliko, që në mesin e shekullit të 19, apo edhe Shtjefan Gjeçovi. Artefaktet e shumta nga Dalmaca janë pjesë e koleksionit të tyre që sot ndodhet në Shkodër. E nisëm historinë në thesarin e Shqipërisë së Veriut, qytetrimin mesjetar të Komanit. 130 artefaktet me mbishkrimin Albani në stendën e Muzeut Arkeologjik të Francës në kështjellën e Saint-Germain-en-Laye pranë Parisit. Artefakte të gjendura pikërisht këtu, në varezën e Malit të Shenjtë, mbi 100 vjet më parë, që ishin jo vetëm zanafilla e një qytetrimi krejtësisht të panjohur, por edhe fillesa e një etape të re studimesh arkeologjike. Pas lufte, në vitin 1961, gërmimet në varrezat e Dalmacës rinisën sërish. Këtë herë u kryesuan nga arkeologja shqiptare Hëna Spahiu e Institutit Arkeologjik të Tiranës. Gërmime që u pasuan nga të tjera në vitet në vijim. Thelbi i punës së studiuesve dhe arkeologëve që nga zbulimi i varrit të parë ka qenë dhe vazhdon të mbetet zbërthimi i misterit që përfaqësojnë gjetjet arkeologjike. Sigurisht, përmes gërmimeve, synohet t'i jipet përgjigje dhe njëmori e pyetjesh ekzistenciale. Cilit populli përkiste vareza dhe e gjithë kultura materiale e zbuluar? Kur lulëzoi kjo kulturë dhe sa e shtrirë ka qenë edhe në vise të tjera të Shqipërisë apo dhe jashtë saj? Por mbi të gjitha, çfarë përfaqëson kjo hallkë në zinxhirin e historisë sonë? Ajo që ka dihet mirë deri më sot është se Dalmacia e Shkodrës është një nga vendbanimet më të pasura dhe unike të shekujve të parë të mesjetës në territorin shqiptar. Edhe pse shumë është zbuluar, nën toka e këtij vendi fsheh ende thesar. Kërkimet për njohjen e mëtejshme të Dalmaces dhe organizimin e vendbanimit, territorit, lagjeve, rrugëve, banesave dhe kishave rifilluan në vitin 2008. Arkeologja Etlevan Albani, kryesuesja e misionit arkeologjik shqiptaro-francez, që kryen gërmime të programuara gjatë muajve të verës në Koman, por edhe në Lezhë dhe Sardë, thotë se gjithë prapatoka e Shkodrës dhe lugina e Drinit jetoi nga vendas me standarde shumë të larta jetese. Një popullat ku shquheshin qartazi shtresat e elitave ushtarake e kishtare të krahasueshme me ato të Europës gjatë shekujve të parë të mesjetës në pellgun e Mesdheut dhe Europë. Në Koman këtë e dëshmon pasuria e madhe akumuluar e banorëve dhe transmetimi i saj përgjatë brezave. Dëshmohet edhe nga përfshirja e elitës në tregtinë e objekteve të luksit nga territoret të largta, apo nga kontrolli që Komani ushtronte në prodhimet dhe qarkullimet e tyre në rajon përgjatë gjithë periudhës së mesjetës.
Mendonim se vendbanimi i Komanit Dalmacia kishte vetëm nekropolin e tij, por pikërisht gërmimet e gjithë këtyre viteve dëshmuan që ka një aktivitet ndërtimor të jashtëzakonshëm, i cili përfshin gjithë këtë faqe dhe shumë lagje të tjera periferike. Kjo kishë zë topografinë më të shquar të një zone të tërë që shtrihet më poshtë, me mure rrethus, me banesa mbi mure. Pra, është një nga zonat më të rëndësishme të vendbanimit, që nga shekull që dëshmohet me materiale nga shekulli 8 deri në shekullin e 13. Është e padiskutueshme që vendbanimi i Komanit Dalmacës mesjetare është nga më të rëndësishmit e Shqipërisë së Veriut dhe e kësaj lugine për periudhën mesjetare. Aktiviteti ndërtimor është i dëshmuar në shumë zona, në shumë lagje, nga të cilat një nga ato që kemi gërmuar që në vitin 2012 është një zonë e tërë që na ka dhënë elemente të banesave, të pajisura me furra gatimit të mëdha kolektive dhe po ashtu me elemente ngrohje që janë oxhaqet, me keramik të kuzhinës, po me keramik importi gjithashtu, keramik bizantine, keramik italiane, deri në periudhën veneciane, po ashtu me monedha. Do me thënë, është vërtet një vendbanim shumë cilësor dhe një model i një vendbanimi të varur, i një qyteti të varur, që quhen qytete të grupuara, të varura, mesjetare, sikurse i gjejmë në të gjithë Mesdheun. Vendbanimi ishte i strukturuar që në shekullin 5 dhe 6, por popullsia erdhi duke u shtuar në mënyrë të konsiderueshme gjatë shekujve 7 dhe 8. Pikrisht kësaj periudhe i takon dhe hovi që mori zhvillimi ekonomik, krijimi i lagjeve dhe ndërtimeve të reja, të cilat i dhanë formë urbane gjithë territorit. Kjo periudhe begat zgjati deri në shekullin e 13. Veç Komanit, ajo ushtri edhe në Sardë dhe Lezhë. Të gjitha këto territore u rrethuan me mure, brenda të cilave u ngritën qytetet. Brenda tyre u ndërtuan një numër i madh kishash. Në Koman, 7 prej kishave të zbuluara, mendohet kanë qenë edhe zanafilla e krijimit të vetë vendbanimeve. Ndërsa 5 të tjerat gjenden të shpërndara në territorin e gjerë periferik prej disa qindra hektarësh që ndodhej në zotërimin e Komanit mesjetar. Jemi në vendbanimin e Dalmacës dhe këtu ku ndodhem unë është një nga lagjet më të rëndësishme të vendbanimit. Është ajo që quajmë zona e banuar, e ndërtuar e gjitha në sistem shkallësh me ndërtesat gurta, që nga maja e Kalas drejt luginës poshtë, gjithë faqja perëndimore. Dhe është e shquar sepse kemi këtë kompleks eklezial, domethënë kemi kishën bashkë me ndërtesa të tjera në lindje të saj, që kanë qenë në funksion të kësaj kishe. Pse është e rëndësishme? Është sepse është i gjithë vendbanimi është i organizuar në sistem lagjesh, secila me kishën e saj ose me disa kisha bile, në maj fare keni 2 kisha që qëndron njëra mbi tjetrën, por këtu është e rëndësishme sepse është dhe një monument i madh, dëshmon për ndërtesë ekleziale pra që në shekullin e 8 dhe vazhdon deri në shekull të paktën deri në shekullin e 13, pra kemi 5 deri në 6 shekuj mbijetesë të këtij monumenti. Banorët ishin pajisur pra me këtë kishë, me shërbesat e saj. Përsëri është e rëndësishme nga gjithë instalimet që janë gjetur brenda, instalimet liturgjike, pra nga katedra, nga froni që e quajmë peshkopal, nga sintrononi, nga vaskat liturgjike, nga sistemi i shkallëve, nga bankinat, është e veshur me 2 shtresa fresku dhe nga ku ka dalë dhe një nga mbishkrimet më të rëndësishme deri tani të zbuluara në kishat mesjetare, mbishkrimi i shekullit të 11 që është formula e pagëzimit me emrin e Andreasit. Një tjetër element shumë i rëndësishëm i vendbanimit është varreza e mirënjohur e Dalmacës. Është një varrezë e përdorur pothuajse për 800-900 vjet me radhë. Shtrihet në pothuajse 4 hektar, është një nga përbërësit më të mëdhenj dhe më të rëndësishëm të vendbanimit. Dhe nëse do bënim disa përllogaritje fillestare, do thonim që në shekullin e 8 e 9, vendbanimi mbante rreth 4000 banohe nga 4000 banor. Pra është një nga qendrat më të mëdha mesjetare të rajonit. Gërmohet pothuajse prej një shekulli me ndërprerje shumë të mëdha. Është i rëndësishëm për sasinë e varreve, për rritin e varrimit, për
unifikimin e rritit të varimit, për të dhënat që na jep rreth banorëve, rreth jetës përditshme, rreth veshjeve, rreth armëve, rreth veglave të punës, rreth tregtisë së tyre, me cilat vende bënin tregtin, artefakteve të tyre, çfarë prodhonin, për përpunimin e metalit, për hekurin, për bronzin, shumë objekte kemi të arta, shumë objekte të argjënta, kemi një tregti me zona shumë të largëta, kemi si me zonat me qytetet e mëdhaja të Adriatikut dhe Mesdheut, por kryesisht me zonat e Kalifatit Arab. Në Kalan e Dalmacës, mbi Koman, rituali i varimit kryhej me vendosjen e trupit brenda varit, shoqëruar gjithmonë me objektet personale të të ndjerit. Në rastin e luftëtarit, ai varosej me gjithë armët e tij. Kjo shpjegon faktin e gjetjes së shumë thikave dhe sopatave në përvare. Në rastin e grave, ato varoseshin me stolitë e tyre. Në fund, para se të vendosej rasa i gurit për mbyllje, një enë balte thyhej dhe copëzat hidheshin mbi të vdekurin. Zakon ky që vazhdon edhe në ditët tona. Gërmimet në vite kanë nxjerrë në dritë një arsenal të tërë stolish, varsesh, byzylykësh, fibulash, broshash në formë disku, togzash, vëthësh e unazash. Sipas arkeologes Hëna Spahiu, varset në formë gjysmërrethi apo gjysmërathësh janë veçanërisht të bukura. Në fakt, forma rrethore lidhet drejt për së drejti me kulturën e diellit, që ishte shumë e pranishme te ilirët. Simbolika e saj u përdor dendur në objektet e tyre të zbukurimit. Shumë interesante janë edhe unazat, një pjesë të cilave kanë të shkruara brenda tyre lutje të krishtera, apo janë të zbukuruara me figurina e simbole, si në rastin e kësaj unaze, me shqiponjën iliro-arbërore e zbuluar në nekropolin e Komanit. Shpesh stolit shoqërohen edhe me figura të shpendëve të liqenit apo të kafshëve, si në rastin e byzylykëve me kokë gjarpri. Të gjitha këto gjetje konsiderohen si prova të qarta e të padiskutueshme të vazhdimësisë së kulturës ilire. 80% e grave të Komanit, të varrezës së Komanit, mbartin ruaza dhe mbartin deri në 300 vargje me 300 ruaza, që është një pasuri e jashtëzakonshme për periudhën. Pra, nëpërmjet qytetit të vdekurve, kemi zbuluar jetën e banorëve dhe forcën e tyre ekonomike dhe pushtetin e tyre social. Shën Gjergji, që ndodhet 600 metra në veri lindjet Kodrës së Kalas, është një tjetër lagje interesante. Këtu gërmimet arkeologjike rifilluan në vitin 2010, duke u përqendruar kryesisht në zonën e Kishës dhe në gjithë pjesët e tjera përbërëse të lagjes. Duhet të theksojmë se zona e Shën Gjergjit ka qenë një lagje funerare fetare dhe më pas gjatë mesjetës ka luajtur dhe një rol të rëndësishëm ekonomik. Kisha në përbërjet e saj është vendosur në qendër dhe përbëhet nga nefi qendror dhe narteksi. Kemi zbuluar dyshemen e kishës, e cila është ndërtuar me pllaka gurësh, si dhe një pjesë afreskësh të pikturuar. Gjithashtu me mjaft interes është zbulimi në pjesën e narteksit të një grupi monedash argjendi të Mikelit të Tretë, të cilët datohen në shekullin e 9, përveç kishës, e cila ndodhet në qendër të kësaj zone. Në lindje kemi zbuluar një punishte zejtarie për prodhimin e metaleve, me 3 farka, ku farktarët merreshin me përpunimin e metalit, nga ku ne kemi nxjerrë dhe një sasi të madhe objektesh metalike dhe një sasi të madhe skorjesh metalike. Përveç objekteve metalike, objekteve të vogla, kemi zbuluar dhe një sasi materiali qeramik, kryesisht enë guzhina. Gjithashtu, në juglindje të kësaj punishte kemi zbuluar edhe një ndërtesë në formë drejtkëndore,
e cila ka të bëjë me funksionin ekonomik dhe funksionin mbrojtës të gjithë kësaj lagjeje. Këtu kemi zbuluar shumë fragmente pitosash në të cilët mbaheshin drithërat dhe materialet ushqimore dhe ndër objektet të rëndësishme kemi zbuluar një sasi enësh qelqi nga lindja e mesme, enë të prodhimit venecian, të datuar në shekullin e 14, si dhe aplike ripash mjaft luksoze, të cilat flasin për një elitë arborore e cila ka jetuar në këto ambiente. Kjo kulturë e shtrirë në të gjithë harkun kohor të ekzistencës së saj, që nga lashtësia ilire e më pas në periudhën bizantine e gjatë krishtërimit, është specifike për hapësirën shqiptare. Ajo i dallon qartë bartësit e saj, shqiptarët, nga fqinjët e tyre të kahershëm, slavët edhe grekët. Lugina e poshtme e Drinit në mesjet kishte 3 vendbanime që i përkasin të njëjtës kulturë. Pranë Komanit gjendet ishulli i Shurdhahut, ose Sarda, dhe më pas Lezhë në bregdetin Adriatik. Ishulli i Sardës rrethohet nga ujërat e hidrocentraleve dhe qëndroni vetëm dhe mrekullisht i bukur në mesin e liqenit të vallët të Dejës. Qyteti u ngrit buzë Drinit në kryqëzim të rrugëve të rëndësishme romake që lindnin bregdetin Adriatik e ulësirën jugore të Shkodrës me prapatoken. I gjithi i rrethuar me mure mbrojtës ngritur gjatë periudhës antikitetit të vonë. Të dhënat arkeologjike e konsiderojnë një qendër të rëndësishme urbane që gjatë shekujve të parë të mesjetës. Në tekste të ndryshme përmendet si peshkopat latine, që në vitin 1190, në sundimin e papës Klementi III, apo edhe kryeqendër religioze e Pultit mesjetar, me një lulëzim të dukshëm gjatë shekujve 11 deri 13. Pas shkëlqimit erdhi dhe perëndimi, shuarja e tij graduale. Kjo zgjati deri në bashkimin dhe transferimin e dioqezës në Sap, pak përpara pushtimit osman në fund të shekullit të 15. Qyteti i pasur me ndërtesa publike e private, shtëpi të gurta e të drunjta, sterna, punishte metalesh e qeramike, plot me kisha e rezidenca autoritetesh laike e kishtare, ishte i organizuar brenda 2 radhëve të mureve mbrojtëse. Secili prej tyre ishte i pajisur me porta dhe përforcuar me kulla, të cilat mbronin një sipërfaqe prej rreth 4 hektarësh. Jashtë qytetit shtriheshin lagjet e periferisë. E pikrisht aty ndodheshin edhe varrezat dhe 2 kisha të tjera ngritur në afërsi të mureve jugore. Në vitin 2016, misioni shqiptaro-francez nisi gërmimet në Sardë. Qëllimi ishte studimi topografik i qytetit dhe më pas vazhdimi i gërmimeve në pjesën e brendshme, në zonën e sipërme. Të dhënat fotogrametike të përpunuara na kanë dhënë modelimin e 6 ndërtesave brenda stilit arkeologjik. Më pas gërmimet u përqendruan në kishën që ndodhet në pjesën e sipërme të kodrës së qytetit, ku ende ka shumë gjëra për të zbuluar. Le but de la mission archéologique sur la vallée du Drin est de comprendre la civilisation médiévale à travers 3 sites. Et moi, je peux mieux parler de Sarda et de Lezhë, sur lesquels je suis intervenue. Je travaille davantage sur le funéraire et sur le religieux, donc les bâtiments et puis les tombes, et les populations que nous avons exhumées de ces espaces. Nous recherchons à mettre en rapport ce qu'étaient ces gens par rapport à la culture matérielle, donc les céramiques, les objets de parure que l'on retrouve sur ces différents sites, et mettre en lien ces populations avec la circulation des objets, comprendre qui circule, les gens, les objets, le commerce, les populations étrangères qui viennent s'installer. Donc nous essayons de rassembler le plus de monde possible
les corpus, je vais dire anthropologiques, c'est-à-dire les gens, les humains que nous pouvons étudier, pour pouvoir comprendre s'ils sont d'ici, quelle est leur évolution morphologique, sanitaire, leurs conditions de vie, et les mettre en rapport avec la culture matérielle qui est observée par ailleurs. Alors à Sarda, l'opération commence juste, donc on a pour le moment simplement dégagé une église. Nous avons prospecté autour, donc nous avons repéré les enceintes, quelques bâtiments. En termes de fouilles, il s'agit essentiellement de l'église qui est au sommet de l'île. La nécropole est au bas, donc actuellement dans le Drin. Alors on sait qu'il y a des tombes dans les églises et on ne mesure pas encore l'importance des tombes autour des églises, puisque tout l'espace semble très occupé, très habité. Alors actuellement, il y en a 5 identifiées, une qui actuellement a été remise en état en élévation, une qui a été fouillée dans les années 60 ou 70, celle que nous avons fouillée nous, mais qui n'est pas finie, et puis 2 autres qui sont encore visibles dans le paysage. Alors on ne sait pas du tout parce que pour le moment elles sont encore en place. On suppose qu'elles sont là, on pense les avoir identifiées par comparaison avec ce que nous avons observé à Léja. Et des choses qui ressembleraient à Shkodra également, mais elles sont encore en place. On s'attend surtout à trouver, je dirais, des constructions, donc des constructions souterraines dans lesquelles on a placé les gens. Et comme on est dans des périodes médiévales, on ne s'attend pas vraiment à trouver de mobilier autour, sauf si on a la chance d'être sur une période ancienne du Moyen-Âge, donc les premiers temps du Moyen-Âge. Ndryshe nga Sarda e Komani të ngrira në kohën e tyre, Lezhë banohet deri në shekullin e 20. Gjurmët e forta të pranisë bizantine, veneciane e osmane vihen lehtësisht të re në gjithë urbanistikën e saj. Edhe Vareza e Madhe në lindje të Kalas është një tregues i qartë i mbi vendosjes së këtyre periudhave historike. Si qendër peshkopale që në shekullin e 6 Kalaja restaurohet e pajiset me një kishë në hapësirën qendrore të saj. Ndërkaq, 2 kisha të tjera me element dekorativ arkitekturor tipik të Adriatikut Verior ndërtohen në Varezën lindore. Edhe në lagjen e poshtë me gjendet një kishë paleo-kristiane, në rrënojat e Shën Kollit, vendvarimit të mëvonshëm të Skënderbeut. Ndërsa nekropoli i gërmuar në 1967 nga Frano Prendi, e më pas në vitet 2004 deri 2014 nga misioni arkeologjik franko-shqiptar, dëshmon se qyteti në fund të antikitetit banohej nga komunitetet të larmishme, kristiane e pagane. Ata kishin një marrëdhënie intensive me Italinë, Bizantine dhe Lombarde, por edhe me qytetet e tjera të Ballkanit Bizantin. Të gjithë thesaret e monedhave të argjenta apo të arta që nga Karli i Madh, apo të dinastisë maqedonase, apo të 2 kryqëzatave të para, i dhanë rolin e një qendër të rëndësishme në politikën e Bregdetit Adriatik, deri me përfshirjen në të ashtu quajturën Shqipëria Venedikase. Ndërkaq, mbivaret e familjeve elitare kristiane u themeluan dhe 3 kishat e qytetit të sipërm, të cilat u përdorën edhe gjatë kryqëzatave deri në periudhën veneciane.
Un tout petit peu, juste quelques années en arrière. On a eu la chance de pouvoir un peu mieux approcher. Alors la nécropole a été fouillée sur plusieurs années, donc c'est celle qui est extérieure à l'enceinte hellénistique. On a fouillé à l'intérieur de la citadelle la mosquée et l'église médiévale. Et l'église médiévale a donné des choses visuellement très simples, mais en fait importantes, parce qu'on a une population à l'intérieur qui est des gens qui sont inhumés depuis le départ de l'église, son origine, enfin, telle qu'on la comprend aujourd'hui, c'est-à-dire le 7e siècle, jusqu'à la destruction de l'église au 14e siècle. Les constructions des tombes qui sont différentes de part et d'autre à l'intérieur même de l'église nous laissent penser qu'il y a plusieurs programmes funéraires qui sont mis en place et peut-être 2 familles principales qui sont installées. Alors peut-être dans le temps. Une première famille qui peut être importante sur la citadelle et puis ensuite, avec le temps, les siècles, une autre famille qui se met en place. Et comme Léja est un carrefour, un passage, on essaye de comprendre qui est sur place, qui est de la région et qui éventuellement est étranger et vient s'installer sur cette place. Alors oui, pour Léja effectivement, on a une tombe avec deux monnaies de mêle. Ce sont des monnaies qui sont frappées en France, sous Charlemagne, sur la commune de Melle. Donc elles sont connues, elles sont diffusées dans tout le monde carolingien. Donc ça veut dire 9e, 10e siècle. Et les trouver ici, c'est intéressant parce que ça montre du coup la circulation de ces pièces et le fait qu'elles soient ces 2 pièces homogènes soient dans une même tombe peut-être qualifier l'identité de la personne. Alors soit c'est une personne qui a voyagé, un soldat, un seigneur qui est revenu avec et qui est du coin, soit au contraire c'est quelqu'un qui est venu s'installer ici et qui ramène ses trésors et puis peut constituer son identité à lui. Léja, c'est peut-être un condensé de l'histoire de l'Illyrie avec le passage des Grecs dans les temps, dans la proto-histoire, le passage des Romains, le passage des Vénitiens, le passage des Ottomans. Ça montre tous ces mouvements de population. Et donc nous, c'est ce qu'on recherche dans la période du Moyen-Âge. Ou le brassage, ou les changements de population. C'est ce qu'on essaye de comprendre. Jusqu'à quel point, effectivement, les civilisations se mélangent. Jusqu'à quel point, parce qu'on peut être simplement intéressé par les objets qui viennent du Moyen-Orient, qui viennent d'Italie. Kërkimet arkeologjike të kohëve të fundit dëshmojnë për një shtrirje të gjerë të kësaj kulture që shkon përtej trekëndshit Dalmac Shurdhah Lezhë. Gjetje interesante janë zbuluar edhe në Shqipërinë e Mesme, Tiranë apo Durrës, në luginën e sipërme të Vjosës, apo edhe deri në Ohër, madje edhe deri në brigjet veriore të ishullit të Korfuzit. Pas Muzeut Arkeologjik të Francës, varrezave të Dalmacës, kishave të Shurdhaut apo bedenave të Kalas së Lezhës, rrugtimin ton në gjurmët e kulturës së Komanit e përfundojmë pikërisht këtu, në zemër të Muzeut Arkeologjik në Tiranë. Objektet e hekurit, të bronzit, të qeramikës, që datojnë nga shekulli 7 dhe i 8 që ndodhen në këto stenda, janë vetëm maja e icebergut e një pasurie të madhe e cila i merret të shkuarës pas çdo gërmimi. Një pjesë e mirë e tyre ndodhet nën këmbët tona, në fondin e Institutit Arkeologjik. Qindra objekte në pritje të ditës, kur do të dalin sërish në dritën e diellit, për të na rrëfyer historinë dhe shkëlqimin e një kulture,
e bashkë me të një populli.